Oh, Jimmy. Hold on. But in a little company, must be my takin. Und da kim ja mai. Ko gruja ditrinin. Ashtu? Pa. U ti to pa. Ma. I çim vjeçe. Tu har goja. Çfarë? Po kuj duhet gruaj 100 vjeçe? As mujtë me thonë të bëhë 20-25 sotë, ja?